ka shilla e zëmës që do të doja t'ju jepja juve është lëreni më njan krenarin. Egon tuaj, kujtoni që jeni kalimtarë të botë. Një moment durimi, një moment zëbërimi, paralelon një mijë momente keqardhje që mund t'ju shoqërojnë gjithë jetën. Shikimi i syrit është i kufizuar, po vizioni i zëmës i ka përcen të gjitha barierat e kohës dhe hapësirë. Ndaj, bëjnë gjërat me dashuri tek Zoti e dashuria do të lëzojë zemrat tuaj. Në këtë muaj të mbarueshëm Ramazanit që po vazhdojmë, që është muaj i zbritur dhe Kurani i shenjtë, ju uroj dashuri, paqe e mirësi. Zoti na bekoftë të gjithëve. Amin.